Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Mirëmbrëma për të gjithë ju të cilët në këto momente po na ndiqni drejt për drejt përmes rrjetit tokësor dhe atij satelitor të TVM2. Mirëserdhët në Argument. Në debatin e sontëm do të fokusohemi tek zhvillimet e fundit të prokurorisë speciale menjëherë pas hapjes së procedurës së parë hetimore për vepër penale nga ana e këtij institucioni special. Pra, do të frasim për dosjen Titanic. Akuza këto që kanë të bëjnë me parregullësit e shënuara gjatë zgjedhjeve të fundit, dëmtim të së drejtës së votimit, blerjen e votës, dëmtimin e materialit zgjedhor dhe keq përdorimin e mjeteve financiare për financim të fushatës zgjedhore. Prokuroria speciale kërkoi masën e paraburgimit për të dyshuarit për vepër penale, në ndërkohë që gjykata penale refuzoi kërkesën e prokurorisë speciale dhe nga kjo menjëherë del në sipërfaqe dilema se a ka nevoj vendi që kras prokurorisë speciale të ketë dhe gjykatë speciale. Pra, si do të zhvillohen në të ardhmen të gjitha këto aktivitete, do të shohim se çfarë do të ndodhë dhe në çfarë mënyrë duhet prokuroria speciale që me mekanizmat e saj të mundësoj që të funksionimi i sistemit juridik dhe ligjor në vend, pra dhe kthimi i besimit të qytetarëve tek institucionet, cilat do të jenë ato mekanizma që do të mundësojnë që prokuroria speciale të bashkëpunojë me institucionet e tjera, pse jo me prokurorinë e përgjithshme publike të vendit, më pas me Këshillin Gjyqësor Republikan, me Akademinë për Gjykatës dhe Prokuror, me institucionet e tjera, pra me KSZ-n, si dhe me organet e tjera të cilët duhet ta përgatisin vendin për mbajtjen e zgjedhjeve të drejta, kredibile dhe të pranueshme për të gjitha palët garuese në procesin zgjedhor, kur do qoftë që ato të mbahen. Pra, a ka nevojë Maqedonia për ndërhyrje juridike, për zgjidhje juridike apo për zgjidhje politike dhe sa në fakt politika fshihet pas drejtësisë në këto momente. Për të gjitha këto çështje, sonte në këtë argument kam të ftuar tre mysafir. Kam të ftuar zotin Mersim Maksuti, profesor universitar i së drejtës kushtetuese, profesor mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirësevgjet. Bujar Dardhishta, avokat, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirësevgjet. Dhe zotin Albert Musliu, analist politik, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirësevgjet. Zoti Maksuti, si e vlerësoni ju procesin e parë, pra akuzën e parë të ngritur nga ana e prokurorisë speciale të emëruar si Titanic? A u bën në kohë të duhur dhe çfarë prisni nga gjithë kjo? Shifni, duhet të them fillimisht se ngritja këtë akuzave të para, të cilat tashmë vijnë nga institucioni i prokurorisë speciale në Republikën e Maqedonisë, do të them se shënon një moment historik për Maqedoninë, për arsye se Republika e Maqedonisë po bën një kthesë të madhe, po hyn nga një sistem me elemente tipare diktatoriale, po hyn në një sistem të demokracisë, të një qeverisje demokratike në këtë vend, dhe padyshim kjo duhet që do të thonë në këtë prizëm e shosi një diçka pozitive, dhe mbi të gjitha, jo rastësisht, Prokuroria Speciale përbën një nga pikat kyqe të marrëveshjes së Përzhinës, e cila u nënshkrua më 2 qershor dhe tani u përforcua më 15 korrik. Dhe pa më dyshje, jo rastësisht edhe Prokuroria Speciale përbën jo vetëm një nga pikat kyqe të kësaj marrëveshje, por përbën edhe pikën e parë më të rëndësishme, të cila kërkon implementimin e saj të parë të kësaj marrëveshje. Dhe gjithë një dilema ka qenë se a do të përmbushet kjo pikë, do të realizohet si pika më e delikate, më e ndihshme e marrëveshjes së Përzhinës. Dhe besoj se tashmë ato akuzat e para, të cilat janë ngritur, japin optimizëm se vërtet Maqedonia do të po ecë rrugës së demokratizimit të saj, po hyn në rrugën e zgjidhjes së kësaj krizës politike në cilën ne gjendemi dhe pa më dyshje dilema më e madhe e cila ishte ajo se unë do të them këtë procesi i zgjidhjes së krizës politike në Maqedoni pikërisht kërkon implementimin e plotë të marrëveshjes së Përzhinës, po mbi të gjitha
realizimin e kësaj pike, pra theksin e ka tek prokuroria. Prokuroria speciale dhe sa ajo do jetë efektive. Gjithë krit nga kjo efikasiteti, funksionimi i plot me suksesi i prokurorisë do të ndikojë drejt për drejt në realizimin e plot dhe në daljen e krizës politike në Republikën e Maqedonisë. Do të flasim më vonë, pse bashkë më shoqërisht. Bujar, sa ishte i pritur ky hap tani nga ana e prokurorisë speciale me hetimin e parë që e bën. Tani shikoni, vetë fakti se gjatë inaugurimit apo me ligjin për themelimin e prokurorisë speciale ka qenë është neni i posaçëm që afatizon për një kohë gjatë, dhe më thënë, mrenda 6 muajve është obliguar që prokuroria speciale të ngritë hetimet e para, pak të akuzat e para. Normalisht që ka qenë e pritur, nuk ka qenë ndonjë befasi, kjo që ndodhi të premtën me ngritjen e procedurave hetimore ndaj personave përgjegjës në lëndën konkrete. Dhe sigurisht, duke dashur të ndërlidhe me profesorin tim Deru, normal që kjo shënon një fillim të mbarë, një demokratizimi të vendit tonë, që gjyqësia më në fund fillon të thotë fjalën e vetë, që gjyqësia fillon të aksan kredibilitetin të qytetarët e vetë, për arsye se gjyqësori në Maqedoni ka humbur kredibilitetin për fatkeqësi. Normalisht që prokuroria speciale u themelua për arsye se devijoi shteti së drejtës, në fakt siguria juridike të qytetarëve është devijuar. Dhe zdo menë se në një vend ku siguria juridike cënohet, sigurisht që edhe siguria përgjithshme e qytetarëve cënohet. Tash, gjykata kompetente se sa e bëri punën e vetë, apo sa është në lartësimin e detyrës, mendoj që do diskutojmë tutje, gjatë i debatit, është pozitive. Zoti Albert, ka po lundron Titaniku kësaj radhe? Unë mendoj që Titaniku, edhe pse ka emnin pas një anije të fundos, me mendoj se ka drejtimin e ka të mirë dhe ka dur. Mund të mësi ishte një freskim, edhe pse kishte përqëmëri se kjo duhet ndodhe, po mendoj se edhe opinioni publik duke i marrë për bazit ato obstrukcione që i ndoshin prokurorës, me gjithë ato padi penale që ngritë në kundërsaj, me gjithë ato obstrukcione që ishë për ditë në partë themelimit prokurorisë speciale, me ekipimin e saj, me fondet, me mjetet, me vendin ku ato do të punojnë, ishte një skepsë si do të funksionojë. Unë kam qenë optimist dhe mendoj se me drejtë është profesori edhe kolegu se ajo është pika më e rëndësishme. Shifim marrëveshje e përgjinos ka dy pjesë. Njëra pjesë që miret me mos lejimin e keq përdorimin në të ardhmen dhe një pjesë e cilë duhet ta kthem besimin te qytetarët se çdo kush që e thën ligjin do të ketë edhe përgjegjësi, gjë që nuk ndodhte deri tash. Edhe vetë veprimi i parë i gjykatës në kërkesën e prokurorit tregoj se ato mangësi janë prezente, po pra do të bisedojmë avant. Po është një freskim edhe një kthimi i entuziazmit të optimizmit të qytetarët se gjithë ajo që ka ndodhur nuk do të jetë pa epilog. A epilogu është ai, çdo kush që e ka thirrë ligjin duhet përgjigjet, edhe shteti duhet kthehet në ato binarët normal, se një shtet ku ju përgjigjen për diçka, unë nuk përgjigjem, e hub logjikën edhe po ende në shtetit, se atëherë bëhet shtet autoritar. Çfarë do thot vendimi i gjykatës hetuesis për mos shqiptimin e masës para burgimit? Çfarë thot kushtetuta, ligji, kodi penal? Shikni, pikërisht këtu edhe desha të fokusohen në debatin e sotëm, se desha të ngrej tezën se edhe pse ne në opinion vazhdimisht prekuruar rritë marveshja e përzhinos, pa e unë personalisht kom që një nga ekspertët cilë në opinion kemi kërku që të ketë gjykatë speciale dhe marveshja e përzhinës në të rësi duhet që kuan kuptimin pozitiv si një marveshje cila vërtet Maqedoninë e zgjithë krizën politike në këtë dhe e vërë Maqedoninë në funksionimin në binaret e sistemit juridik shtetit ligjor. Por dhe si thash më herët, pika më e mirë, më e rëndësishme dhe më e ndishme e kësaj marveshjes formimi prokurorisë speciale dhe kjo është ana më e mirë që e ka marveshja e përzhinës. Por në të njëjtin kohë dua të them se edhe atëherë kemi përmendur, ndër të parit në opinion e kemi vlerësuar se si nevojë, dhe tash po them si mangësi e kësaj marrëveshje, është se marrëveshja e përzhinës, edhe pse ngrit institucionin e prokurorisë speciale, e cila do të ndjekë të gjithë kryerësit e veprave penale, e cilat kanë abuzuar me pushtetin shtetëror, të cilat do të diçën për krime të ndryshme, për korrupsion dhe gjitha keqpërdorime që kanë bërë me detyrën zyrtare, pushtetarët në qeverisje,
Por, kjo marrëveshje pra të metën e saj e ka se në të njëjtën kohë nuk ka parapa gjykatë speciale, se jo vetëm t'i kapin dyshorit, krim që kanë bërë, kërcëpërdorim të pushtetit, abuzimet të, por, çfarë epilogu përfundimtar do të ketë, a do të shkojë drejtësia deri në fund, a do janë vendimet vërtet objektive, dhe tjetë dhe shtamë se ne gjithë kohën e kemi si brengë e kemi pas, opinioni i gjore, ekspertët në përgjithësi, që ka qenë pa tjetër, do me thonë, defekti kësaj marveshje që nuk u parapa dhe formimi në gjukate speciale, ose në dojnë zidhje tjetër institucionale, juridike, mbrenda këtyre gjukatave, të cilat do të vërtet, do të qojë drejtësi dheri në fund, dhe vërtet do të cili vendime gjytësore të drejta objektive, dhe do të api efektin për zidhjen e krizës politike, dhe në fund do të api mesajin se bitë gjitha do t'i dënojt të gjitha to që kanë keqëpërdorë me pushtetin shtetëror, por në bitë gjitha me që rasti i paru paracit me zjedhje, pra Titaniku që ka të bëj me procesi zjedhon, me gjitha keqëpërdorime që janë bëz zjedhje, drejt për drejt do t'japi mesajin se do të dënojnë të gjitha to cilat kanë keqëpërdorë me votën, sepse demokraci, pesha e votës është në demokraci, dhe një shtetë demokrati kretë institucionit dhe demokracia në i vend varet karakterin, regjimi, politika, është demokratik ose jo, kretë kjo rezulton bitë gjitha nga rezultati zjedhjeve. Pra, kemi zjedhje të lira demokratike në një vend ose jo. Nëse ne nuk garantojmë, nuk i ofrim gjitha mekanizmat që të garantojmë vërtet një proces të rregullt zgjedhor, dështon demokracia në i vend. Po, ju përmendët që është dashë të mendohet edhe për themelimin e gjykatës speciale. Pikërisht, do me thonë, pikërisht këtë të shosit defektin më të matë marveshës përzinës, dhe tash rastet e para cilat ngriti prokuroria speciale, dhe që u paraqita në gjykatën penale shkupi një, u dëshmua jo se neve në kemi problem të gjykata. Dhe kjo dhe jeti barira pengesa kryesore. Shmi prokuroria speciale me ligjim i prokurorin speciale, e kanë të gjithë institucionet tjera në shtetë obligim, pa tjetër që të bashkëpunohen, të afrojnë të gjithat të dhanat, informatat, që gjë që do të kërkoj, prokuroria speciale, në radhë varë nga Ministria e Punëve të Brendshme, inspektoriati, institucionet tjera, çdo e dhënë që do të ketë nevojë, të jenë në shërbim të prokurorisë speciale, mbi të gjitha policia, si institucioni cili ndihmon kapjen e kryerjes të veprave penale. Por, më e rëndësishme se kretë kjo, kush do të jetë institucioni i drejtësisë, sa i të cili do të dajë drejtësinë që do të gjykoj. Dhe kjo tashmë u pa, se rastet e para të cilat i lëshoj gjykata, i la të lirë, të gjithë akuzorit cila prokuroria speciale kërkoj para burgosjen e tyre, para burgim, dhe gjykata e lëshoj kjo do të thonë dekoj, është një moment ku tashmë duhet të shihet, të nëzirët tavullin se qka do të psitët dhe provet më të qejë. Dhe kjo është një problem të cilin jo vetëm, se opinionin brendshëm nuk ka fuqin, por kjo është më tepër mesazh sot për ose për ndërkombëtarët, për Bashkimin Evropian dhe patjetër dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, që ta shohin, ta shtrojnë si problem numër 1, sepse kjo do të mbaret krejt më tej edhe epilogu në tërësi i zbatimit të marrëveshjes përgjithshme, se çka do të bëjmë me gjykatën? Çka do ndodhë tash? Sepse kjo rrezikon edhe gjithë këtë projekt, se kjo është një projekt që të qëtë maqironi nga kriza, kuptohet se është pasaj që ndronë bashkësia ndërkombëtare, bashkësia ndërkombëtare, pra Shtetet e Bashkuara dhe bashkimi në rastin konkret, jo vetëm që ndihmojnë maqironin, por kanë dhe përgjegjësi për të nxjerrë vendin nga kriza dhe ta stabilizojnë vendin. Prandaj, po hapet çështja, duhet të pres, që të hapet çështja se çka do të bëhet me gjyqësorin në këtë shtet, me rastet pikërisht me rastet cilat do t'i bëjnë si barë për të gjykuar, se kjo gjykatë, gjithmonë e kemi shpërmendur, nuk kemi humbë besimin, se historiku të regon dhe tradita të regon se këto gjykata nuk kanë besimin, asë të opinionit të mbrenshëm, asë janë që dhe gjykojnë nërë të drejtën rastet e procesuara, të para dhe gjitha ato që vjenë më pasë dhe ende më të rënda, prandaj duhet të hape qështë dhe të besoj se faktorin dhe nërkomtar e ka marrë dhe kam sinjale se e kanë marrë, ka hynë analet e ndërkomtarve, edhe qështja e formimit të një gjykate eventuale. Por, do të flasim... Po, do vazhdojmë pas e do kiqen për sëri, se të luam pak apsirë. Ne edhe në një emision para prak kemi cekur se në Kosovë kemi gjykatë speciale, kërshi Macedonisë që u kërkua për prokurori speciale. Dhe tani,
Çfarë do të thotë ky vendim i gjykatës së hetuesisë për mos shqiptimin e masës së paraburgimit? Me që ju vini nga fella e avokatëve, do të thotë, çfarë do të thotë masa e paraburgimit? Shqiptoni, masa e për... Sepse u bë buj në opinion me vetë kërkesën e prokurores speciale, kur ka të drejtë prokuroria të kërkoj masë paraburgimi, në cilat raste? Në cilat raste, dhe me thonë me mos shqiptimin e propozimit për paraburgim nga në prokuroris speciale në këtë rast, mos shqiptimin nga në gjykatës, si shtët profesori është i mediatë të në diskutohet për instalimin në gjykatës speciale në vend. Prokuroria speciale kërkon masën e paraburgimit për tre raste. Dhe me thonë, shqiptoni, paraburgimi është një instrument që në të kaluëmën, unë si avokat nuk e parapëlqej shumë. Është instrument i fundit që duhet vjet në loj, paraburgimi. Kemi masë alternative tjera, që mund, që mund këtë rast, paraqitja në organet e kompetente, mos frekventimi vendeve caktume, mos lejmi të komunikosh me personat caktume. Dhe më thonë, paraburgimi vjen si masë e fundit që gjykata shqiptan. Ndërsa, paraburgimi shqiptohet ku, në fakt, në propozim vjet ku i dyshuari ekziston rreziku që t'ik, ta përsërit veprën apo të ndikon e dëshmitarët. Por rasti konkret, në fakt propozimi nga ne prokurorit speciale e riktheksën dhe jep theks veçantë se ka dhe dëshmi se këtë të dyshuarit kanë ndikuar të dëshmitarët. Dhe pra të arsye e kërkon, si që të populli me të parën paraburgimin që të pamundëson të devion hetuesi dhe të ndikon e dëshmitarët të mundëshëm. Më falë, vetëm pak një ndërhyrje. Çfarë dëshmish duhet të siguroj prokuroria speciale në raste kur kërkon masën e paraburgimit? Në raste kur... Dhe këtu përveç materialeve të përgjuara. Katica e neva sigurisht që duhet të disponon edhe me dëshmit të tjera. Shumë normal. Dhe me thonë, në moment kur kërkohet masa e paraburgimit, gjykata është e lidhur. Tjep apo mos tjep. Nuk, dhe me thonë, juridikisht dhe ligjërisht nuk u zonë të futet në themel. Pra që sa ti mund të hapë të tregon diçka për hetuesinë ndaj fakta apo ndaj veprim konkret. Do thonë gjyqi është i obliguar të deklarohet, aprovon apo refuzon kërkesën respektivisht propozimin për paraburgim. Të dyshë ministrat jo vetëm që u refuzua kërkesa, por nuk u shqiptua asnjë mos alternative. Dhe çdo mend se gjykata speciale duhet të instalohet në Maqedoni, se nëse në një fillim të një procedure, siç është hetuesia, që të botë nesër kur të ngritë akta akuza, apo kur të njënë të fjale përfundimtare për verdiktin final, apo për shqiptimin e vendimit final. Paraburgimi nuk guzon të thashtë dhe më heret se zdomen se në të kaluarën instrumenti, paraburgim, është kështë përdojrë të imasë, për qëllimit saktumë. Ta një gjithë kjo spëndo, statistika e vitit të kaluarën është se prej gjitha rasëve që ka kërku prokuroria themelore, më stamë 99% rasëve kam përfundu me paraburgim. Dhe thot, kemi dalim. Kemi dalim shumë të malë. Rjërasisht se për veprën e fjallë ka të baj me vepër penale që i takon krimit organizum, ku dënimi penale është minimum 5 vjetë. Nuk është vepër e thjesht penale. Kemi, më thonë, vepër të lojtë krimit organizum. E këtu, me qdo kush dhëtë. Minimumi që dhëtë bëtë, të aprovohet kërkesa e prokurorisë speciale për paraburgim dhe mundet procesor. Këne atmosfera u bo, si çdo gjë duhet filloj me paraburgim, ashtu që edhe pritshmëria e qytetarëve ishte që për këto raste duhet fillohet me paraburgim. Unë e kuptoj shqetësimin se këtu, jo vetëm që kam pas dëshmi, se ato kanë tentuar të influencojnë dëshmitarët, po disa për e tyre, ne kemi njën e është funksioner aktual, sekretari qeverisë. Nësaj nuk ka mundësi të ndikon në proces sekretari qeverisë, për nuk e di ku shka. Po, du të them që edhe vetë akta akuza, edhe vetë personalitetet, jo vetë ministrat, po ne këtu kemi edhe gjykatës, antartë komisionë shtetënore, ato na të regojnë se gjykata speciale nuk do të ndalet, edhe se gjdo kush, po anëvarsisht se kush është, do të ketë përgjegjësinë e vete. Unë mendoj se kjo është një mesazh edhe për gjyqësorin, se nuk mund të ato të jenë të nashkallut. Nga Këshilli Gjyqësor Republikan pati reagime, sepse cënohet prezumimi i pafajsis. Dhe sa në këtë rast kemi cënim të prezumimi i pafajsis. Këshilli Gjyqësor Republikan mendoj se është hipokrit, se duhet këto standarde, këto norma të imbaj për gjithë. Ne, jo prezumcion të pafajsis, ne kemi pas prokurorën për rastën monstra, jo u bo si poete, vjersha recitonte në
gjykatë edhe para gjykatës së mbarë gjykatë. Domethënë ne ti kishin pasur ato standarde edhe ato norma, unë gjithë këto shqetësime edhe të këshillit prokurorëve edhe të këshillit lartë gjyqësor do t'i kuptoheshin. Këto janë politikat momentit, edhe gjithë ky proces është keq përdorur. Para Burgosja është keq përdorur, më para si element, si mash e politikës. Është imponu friga, ne kemi pas para Burgosit, njerëzve që punojnë të këto pagesa drugore. Ajo ka qenë, do më të kemi pas Burgosit loj-lojshme, ndërse këtu, ku janë gërmu themelit e shtetit, nuk e shofin trendit për para Burgosit. Po kjo nuk në përthonë se procesi ka ndalë. Procesit do të vazhdoj këtu. Këto proceset gjyqësore do të jenë aqë në syrin e opinionit, si të mbrenë që mba shu dhe tjashtë, mundu të kemi habitur nëse në seancën e parë gjyqësore aty do të tjetë edhe prej korit diplomatik, prej OSB-s, prej shoqëri civile do tjetë plot aty. Edhe ato gjyqtarë që do të mirëmbajnë procesin, që do të vazhdojnë procesin, ato do tjenë vedishim se ato janë të përgjeshëm për punën që e bëjnë. Nëse e bëjnë konform ligjit, nuk do të ketë, po është poente edhe të shoqëria, edhe të partneret ndërkombëtare, edhe të nësë qytetarë, të ahjekim frigin atyve se edhe nëse veprojnë konform ligjit, nuk do të kenë përgjeshmëri para politikanëve cilët edhe ma pare i kanë ngulfatur. Ne nuk mund të temi këtu se nuk kemi gjyqtar taft. Gjyqtarë të jonë taft, po kanë qenë në impresion në politikës. Një mosaroni, një gjyqtarë në duket prima qenës lindore e largumën prej pune, pse një të Burgosun e liroj me kusht me këto, si përton jo këto, masat veçanta, po jo paraburgim. Edhe largumën për punë. Do me thonë, gjitha to, për gjitho vendim dëvetin kanë edhe përgjësi. Nëse nesën ndodhen që të melkoja, nuk vjen maqioni, përgjësin do të marrin ato, se ato me vetë vendimin që e kanë liru, e kanë kundështu frigën e prokurorës speciale se ato mund të hikin ose mund të paraqiten. E dyta, ato mundet kanë bërë presion të dëshmitarët në fazën e kalume, po prej ngritjes të aktakuzës. Ato skuzojnë edhe kanë përgjësi nëse dëkush i kapë, nëse u bëjmë presion dëshmitarëtve dhe i tentojnë të ndryshojnë ato qëndrimet e tyre. Po du të them, prokurorja, gjykata speciale është si opcion. Unë mendoj se ndërkombëtarët nuk shkojnë të ato, mësarem ne, kemi qenë një situatë komplikume politike, tash në qershor, mundet tash në duket normale, se në qershor është da shumë sende të sqarohet, ne kemi pa edhe problemet cilat janë paraqit rrugës, mendoj gjatë implementimit, po në qershor kemi pas një situatë veçanë, në qershor kemi pas një situatë ku vetë kryeministri thonte, nuk ka zgjedhje të parakohshme, nuk jap dorëheqje, bile edhe ministreshe edhe punëve të mbrëmshme, dy ditë para dorëheqjes, thasë unë nuk jap dorëheqje, jam e shëndosh, edhe mirë. Do të thonë, ka qenë atmosferë tjetër, aty është dash të fillohet zhbllokimi i procesit. E tash, me lëndën e parë, nëse gjykata e vërteton se ka kapacitet të gjykojë në mënyrë të drejtë dhe të drejtshme, atëherë nuk do të insistohet në gjykatë speciale. Por nëse e vërtetojnë se s'ka, a shenjat e para janë se nuk ka kapacitet të gjykojë në atë mënyrë, atëherë do të insistohet sot që ishte nga Brukseli që Maqedonia gjendet në udhkryq. Në një krizë të rëndë politike dhe në një udhkryq politik. Ma kjo është zgjedhje, nuk ka në Maqedoni edhe gjithë reformat me u bënë, nëse prokuroria nuk e bën punën, prokuroria speciale nuk e bën punën e vetë, këtë punë tjera janë kot, se ajo është shenjë për çdo politikan të arshëm, se ju bënë çka të bënë, mund të kisë përdorni, të korumpojni, të vritni, të pritni, nëse ju në shkru në një marveshtje, fund ju i një të amnesu, në shkru në të punë ashtu. Dhe me thonë, kjo është prokurorja speciale është, si të them, aj nukleusi i gjithë zbërthimit të krizës politike ku e kemi ne. Po dushë të them, nëse ky gjykim fillon në mënyrë normale, atër besoj se do të vazhdojnë edhe shumë e shumë raste tjera, dhe dyta, kene mire shumë si kur është liber i shenjt marveshtje e përgjinës. Marveshtje e përgjinës nëse anullohen zgjedhjet për 24 prilin dhe një datë tjetër, prap do të nëshkryjnë gjithë liderët. Nëse paraqiten obstrukcion edhe probleme në implementimin e marveshtjes përgjinës, edhe do të ndryshënë. Nuk është ajë dokument që nuk ndryshon, se ajë është dokument cilën e kanë nëshkryjnë liderët. Ato nuk kanë mund t'i parashikojnë, që nuk mund t'ju t'i parashikojnë qëfar probleme dhe u bëj juve. Ato qëllimet e marveshtjes përgjinës që nëshkryjnë. Problemet, nëse ka, do të korrigjohen dhe nëshkryjnë një marveshje tjetër. Por nëse prokuroria ngren një lanë si kjo, hikën dhe një i akuzuam, ngren një akpadi tjetër, prap ka probleme, atër është e pa evitushme se do të vendoset këtë edhe prokurori speciale, unë dusha profesorin me shta biznisën. Se thuet këtu se ka para gjyqit kushtetus, iniciativë për kushtetushmërin e prokurori speciale. Po që ka ndodh me prokurorin e krimit organizumë, edhe ajo është prokurorin e veçantë. Pse atë që
e hekin këtë prej asaj fotografisë përgjithshme. Sa e di unë, prokuroria e krimit të organizum nuk i përgjigjet prokurorit përgjithshëm, ma që anë ishtë, është prokurorin vete. Është një sinë vete, veçanë. Kjo më ka interesu, kështu e di se ju një drejtës kushtetuse, se ajo rinë si ajo thika, në më kles për mi qafë, që ka do të ndodhe, bas gjedhjeve do të vazhdojt me atë iniciativë. Në Magdesha njërë të këthejen të biseda, ku e tani mund do kyqemi, se në rastin konkret, prokuroria speciale Republike ka kërku për gjykatës para burgim, dhe dhjet kushtet e para burgimit, se nëse i akuzori drejt për drejt dikon të dëshmitarët, ose ka mundësi ta në luaj provat dëshmit, ose dhe tikjes eventuale nga shtetën të rrethana ajtë para burgoset, por duke ditë faktin se ne e me qëfar të akuzorish kemi të bëjmë dhe qëfar garniture qeveritarës rrimë pasaj, të gjitha qojnë se prokuroria, kërkesa e prokurorisë sociale është e drejtë që ato të para burgosen. Në rastin konkret, gjykata nuk e ka marrë parasysh iniciativën dhe kërkesën e prokurorisë. A që më tepër, kur tashmë përshojmë informacione, vimë se gjatë kosa janë marrë në pyqe të akuzuarit, kryetari gjukatës, shivni të shuar dikimi politik, sepse kërkojmë pa tjetër një gjukatë special, ose një zidhe tjetër juridike, institucionale, që do të bëjë gjukimi në këtyre rasteve, gjatë gjithë kosë që të akuzuarit kanë ditë natë në vonë, në pyqe janë marrë nga gjukatësit konkret, kryetari gjykatës suprem gjithkohon ka qenë në ambientet e gjykatës. Shimni dhe në thonë, kryetari gjykatës nuk është pa tjetër që të shkuaj dhe tjetër të i prezent gjithande, shimni të intervenu e gjithë rast. Një, pastaj, gjatë gjithkohës po dalin informata, në njërat të ndryshme po qarkullin informata, që gjykatës i cilit kanë marrë në pyqe të akuzorit gjithkohon kanë qenë në lidhje telefonike, dhe në thonë, ajo le hapsirë për dyshim se kjo gjykatë dhe këta gjykatës janë drejt për drejt në një dikim të jashtëm, se mënyrën se si do të veprojnë dhe jo, atje se qka është ligji qka kërkon. Dhe një argument tjetër që të podel tash në opinion, dhe ishtë një iftu me një në Arsat, që ishte një nga avokatët e njohur, i cili dha një mesaj ku gjykatësit tjerë të gjykatës penale shkupi një, këshin dëmë porosi se ne nuk pajtohemi me këto vendime cilat i kanë marrë për lirimin e këtyre të akuzorve. Mirë, ajo është një shenjë tjetër që të regon se gjykata është nën thetrat e politikës, drejt për drejt në pensionin politik, dhe është një emir tjetër që më gëzoj fakti se gjykatësit tjerë në brenda gjykatës nuk pajtohen me vendimin, me vullnetin cilin është marrë për lirimin e tyre. Shimë dhe me thonë kjo, kjo është një shpresë që thotë se në gjykatat e Republikës Maqedonisë ka ende gjykatës të cilit kanë dinjitetin e profesionistit dhe guximin që të marrin vendime të lira. Po dhe prokurorët që janë në prokurorinë speciale. Shumë kjo është një moment, do të thonë, një mesazh i mirë që dëgjova se gjykatës e tjerë, shumë gjykatës, a e tha publikisht a evokati këtë, se nuk pajtohen me vendimin cilin ka marrë gjykatësit për lirimin e të paraburgosë. Edhe shumë kjo është një shenjë mirë pozitive. Në anën tjetër kemi këshillin gjyqësor në Republikën e Maqedonisë, që përmendëm. Këshilli gjyqësor është organ kushtetus që thot me kushtetut i para pa. Çfarë kompetenca ka këshilli gjyqësor? Këshilli gjyqësor është organ i cili kujdeset për krejt punën cilën e bëjnë gjykatat në shtet, për efikasitetin e punës. Ky i kontrollon punën e gjykatave në Maqedoni. Këshilli gjyqësor është organ i cili drejt për drejt e kontrollon efikasitetin dhe i merr përgjegjësi. Ky e mëran, ky shkarkon gjykatës, ky i merë në përgjëtësi disciplinore kur gjykatësit shkelin dhe tyre në zyrtare, qëfar dhe qëtë nivellit dhe tyre shkelis që bëjnë ato. Po sa ka kompetencat e prokuroria speciale? Këshilin gjyqësor, kryetari këshilin gjyqësor është njëri që asin dit në gjykatë nuk ka. Dhe me thamë, është njëri që vjen kretësish si pas lojalitetit politik të garniturës politike që e ka zjetë. Dhe ne qka mund të presim që për këti këshilë gjithë dhe për këti kryetarit këshilë gjithësor të ndikoj pozitivisht në vëndjën e drejtësis të gjykatat në Republikën e Maqedonisë. Jo vetëm kryetari i këshilë gjithësor që asë një përvoj pune nuk e kanë gjykat, po edhe shumë antarë në brenda këti këshilë janë të pa përvoj. Dhe ne do me thonë që ka njerës në ratë të parë si pas kriterit të lojalitetit politik dhe jo si pas aftësirit të tyre profesionale dhe ate që e kanë dëshmu dhe rigje në praktik, në punë. Dhe me këte që ka të regon, edhe të sanë të mbyllë këtë, Albert,
Me këtë tregon se çfarë mund presim ne nga ta gjykata dhe kjo nga dhe nga ky trup gjyqësor, këshilli gjyqësor që kontrollon këtë gjykatë. Prandaj është imediate dhe patjetër që të kërkohet një gjykatë speciale ose një zgjidhje tjetër që do ta propozojnë tash si tezën këtu që të jetë për opinion dhe për dhe për gjithatë. Dërlitën pak. Pasi që vi edhe nga avokatura, në do thënë aspekti praktik më shumë me kam njofur, njohur. Kur prokuroria speciale, në këtë rast prokuroria themelore, propozon mas për para burgim, gjykata është obliguar më në 24 orë të deklarohet po ose jo. Nuk guxon gjykata në këtë rast gjyqi themelor të bën kalkulime, ta prest hënën apo ta prest martën. Refuzoj ose aprovoj. Se kemi pas në raste kur shtetas në Maqedonisë kanë qenë ndjekur, nuk e kanë ditë, kanë qenë jashtë Maqedonisë. Pasi që kanë marrë vesh, kanë ardhur janë paraqitur, në aeroport i ka pritë masa para burgimit. Me policia në marrë janë shoqëruar dhe janë dërguar para gjykatës. Dhe më thonë, nuk guxon të kalkulohet. Kjo ja fat, a fat prekluziv. Më rëndë 24 orëve dhe të vendosesh, aprovon, apo refuzon. Në këtë rast ndodhi një fenomen, fenomen ndodhi që të hanën në marveshje para prake me të dyshuar në këtë rast, të akuzuarën, vjen të mirët në pyjtë ditën e hanë. Se i takon këshillë gjithësore republikan edhe raporti i pribesi i fundit ishte pjesa dërmuse, ata që kanë me kontrolu punën e gjykazve, vinë nga sfera administratës, që të profesorit pa pos një ditë provoj punë si gjykatës. Po si mund da i ta kontrolën gjykatësin? Do është punësh gjykatës, po ta dish punën e gjykatësin, nuk mund të vish nga sfera administratës, apo këshiltarë nga përmë ministritë, që është të futësh në këshillë gjithësore republikan. Po më mle shpresë, mjep shpresë edhe reagimin ndërkombëtarë, ambasada amerikane dhe bashkimi evropian, reagun si thanë që japim për krajt plot prokuri speciale, një farforme e të kalun gjyqin. Dhe me thonë, u vun mbrojtje dhe në për krajt prokuri speciale. Zdo mend se, që qënë e tani, debati unë gjallë se a janë të lishme, a janë pa lishme, këto të shëqrojtë ratë bomba. Lishmërin, apo jo lishmërin e ka vërtetu vetë ligji, mënyrë taksative, thot ligji i prokuris speciale për përgjimet e pa autorizume apo të palishme. Dhe këtu kjo vërtetën autenticitetin e vetë. Po me gjitha të nuk mund të mos tjenë indicia, po, për filluar një fasë para hetimore. Pune e ligjëmërisë, aty më është e kalu, është vërtetu. Për të shmi kredibile, ligjore, tjere, tjere, nuk mund tjenë ato të ligjëme, nësë janë përgju qëtarët, në formë palishme, atë janë palishme, atë do të përdore ato procedurën. Gjithësore ka shumë debate të ashtë, cilët të nëtojnë të këthejnë atë material si material dëshmije. Pa ajo është, pra dhe të vendosin organet edhe prokuroria në qëfar forme dhe të inicionë. Shiftash, kjo është rast i parë, nuk është rast i fundit, kjo është rast i parë pre mundet edhe mira rasteve, që aty të kje shumë raste. Tashmë, prokuroria ka edhe 10... Ka paralemruar pra, 10 padive. Ato e më prej atyre 22-3 padive cilet ishin ngrit nga opozita edhe u morën prej prokurorisë përgjishme. Aty ka materiale për mira akt padi. Po mos arrymë, edhe disa prej këtyre institucioneve tash që bëjnë obstrukcione, ishin pjese përgjimeve. Edhe ato nuk do të lejohen pa u ndëshku. Edhe keqë përdërimi pozitës, edhe politizimi i zjedhjes të antarëve të institucioneve të ndryshme është keqë përdërimi i pozitë zyrtare. Edhe për atë ka përgjithësi, nuk është ajo prallë mbarume, dikush atje është vendu pa asnjë ditë eksperiencë, është dashur eksperiencë e ka vendu atje dhe tash nuk ka përgjithësi. Veçanërisht nëse ajo është pjesë e materialeve të përgjimeve. Do të thotë indicia atje do të ketë. Unë këtë dusha të them, është e paevitueshme se nëse gjykata, nëse çato gjyqtar, cilët kanë shpreh pa kënaqësi, edhe nuk janë pajtuar me vendimin e gjykatës, vinë shprehje. Atëherë mund të i kalohet nevoja gjykatës speciale. Por nëse gjykata vepron në vazhdimësi në këtë mënyrë, gjithsesi se do të vjen edhe çështja gjykatës speciale, edhe çështja e këshillit penal, edhe çështja e këshillit të lartë gjyqësor, gjithë ato do të vinë se materiale ka atje ku këto institucione, spaku një pjesë, atyre antarëve atje, janë zgjedhë me influenca politike, a nuk është dashtë bëhet ashtu. Dhe më thonë, është kishpërdorimi i detyrës. Dhe më thonë, kjo është hyrje, kjo është do me thonë vepra e parë e një procesi i cili do të tentoj, të qëpontoj, të demontoj një institucion të marun peng nga ana e politikanve. Jo nga mungesa e eksperiences, po nga mungesa e vullnetit politik të politikanve që mos përzien
të gjyqësorit. A gjyqësori është një prej tre shtyllave kryesore të një shteti. Prandaj un jam optimist, pavarësisht se nuk ishte spektakular me të Burgos, me shtucimi mësune, se ky proces nuk ndalet. Ky proces duhet të fillojë edhe këtu. Shumica e atyre që kanë bërë këtë përdorime, që kanë thyrë ligjin, që kanë këtë përdorë detyren, që janë korrumpu, do të kenë përgjegjësinë e cila u takon. Kjo si pas jush do thotë se politika fshihet pas drejtësisë. Ama kjo nuk është, e kam zbuluar unë, kjo është pjesë edhe asaj që e kemi dëgjuar, është pjesë e raportit Pribese, është pjesë e gjithë raporteve të Komisionit Evropian vite me radhë. Po ne nuk i kemi lexuar fjali, spaku institucionit, ku thotë se ka ndërhyrje, ka influencë politike të institucionet gjyqësore, po i kemi lexuar aty ku thotë se ka përparime të dukshme. Qajo është dhe? Tash, unë sa kemi dëgjuar sot komentet që vinë informacione nga qarqe diplomatike ndërkombëtare, thuhet se pas dështimit të në cilin tashmë u bën nga gjykata se u refuzu kërkesa e prokurorisë speciale, pas vinë informacione se reagimi ndërkombëtarve se qa do të ndodhe tashmë gjyqësorin më te, në rrasin më gretë me gjykatën, dhe indikacionet vinë se pa tjetër qëfar do forme që dhe vinë, do të hapet qërshja e problemit të gjukatës, ta shë dhe thashojnë mënyrën, edhe në aspektin juridik, kushtetu se nuk është atë që thjesht kësë si problem juridik, dhe ndërkomtarët kanë dhe një sinjal të qartë, po duket në përqarqet diplomatike, si që po në vinë, se ne e drejtësin do të qëmë dherin në fund. Nuk është me rëndësi cila gjukatë do të vendohë se këto raste, si do të procesohen qërshja dherin në fund, por me rëndësia se ne e drejtësin do për ndërkombëtarët kanë dhënë sinjale se drejtësin... Cilat mekanizma janë ato që mund t'i përdori ndërkombëtarët, kjo me rëndësi drejtësin do t'a qojnë deri në fund. Dhe kjo është një mesazh mjaft inkurajos. E si do t'vi tash drejtësia deri në fund, kur kjo gjykatë po dështon, ne kemi humbur besimin, jo vetëm opinionin brendshëm, të gjithë dinë edhe jashtëm se gjykatë aton edhe jo rastisht atë prokuroria speciale, si humbja besimit në prokurorit që kemi pas deri më sot. O hapet që është e gjykatës speciale, por kjo është zidhja më drejtë cila do t'ishte. Por ne duhet kemi parasysh se jemi në prak të zgjedhjeve, do të mbajnë ato 24 prill që është një temë tjetër që është mirë edhe ta diskutojmë, ose do t'jemë, por kryet me rëndësirë se ne jemi në prak të zgjedhjeve. Formimi i gjykatës speciale kërkon ndryshim të kushtetutës, pse? Sepse me kushtetutën e Maqedonisë nuk parashiten gjykata speciale. Dhe për të formuar një gjykatë e tillë, dhe jo rastisht të shlënd, do të thonë, nuk është diskutuar sepse edhe kushtetuta nuk e lejon, duhet të bëhet ndryshimi i kushtetutës për formimin e gjykatës. Me që ne jemi në prag zgjedhjeve dhe nuk premton koha që të ndryshohet kushtetuta, të hyjë një bisedim politike se kërkon një konsenzus të gjerë politik, ndryshimi i kushtetutës është procedura mjaft e vështirë që kërkon një mbështetje politike me 2/3 të kushtit të parlamentit, dhe nuk është lehtë aty, do të një marrëveshje tani tjetër. Po sa janë gjashtë fjalë, duke marrë parasysh se në datë 24 shkurt duhet të shpërbëhet parlamenti në bazë të afatit që është parapara 24 prillit. Ne si njerëz që vim nga fusha akademike dhe aq më shumë i drejtës kushtetuese, profesor, do të ishte po ngrisim tezën që do të ishte mirë të rrethana që të ndërhyjet në gjykatën aktuale, e cila është tash duke i procesuar rastet, të themelohet, të formohet një departament i veçantë, i cili do të zgjidhet, do të bëhet një përzgjedhje e gjykatësve, njësoj sipas principit të prokurorëve të timit të Janevës, edhe këtë këshill, edhe këtë tim të gjyqtarëve, të cilët do të merren vetëm me rastin, me gjykimin e rasteve të iniciuara nga prokuroria speciale, do të emërojë Këshilli Gjyqësor i Republikës Maqedonisë dhe kjo do të jetë një konsenzus politik që do të ketë të gjithë gjykatësit, njëjtë sipas principit që u zgjedh timi prokuroria speciale bashkë me timin e prokurorëve, domethënë të ekipit saj, njësoj të vazhdohet me njëjtin princip. Katër subjektet politike ta mbështesin, edhe ne nuk do të ndryshojmë sistemin kushtetues, po ashtu do të respektojmë Këshillin Gjyqësor edhe ashtu siç e kemi, por me ndikimin politik se ndryshe, prandaj janë çështjet të lidhura politike dhe juridike dhe s'mund të ikin njëra pa qenë dhe nuk funksionon ndër, që Këshilli Gjyqësor të zgjedhë njëjtë si Këshilli Prokurorial, që zgjedhë prokurorët e ekipit të timit pra të Janevës, njësoj të veprohet edhe me Këshillin Gjyqësor. Këshilli Gjyqësor të zgjedhë një numër të caktuar gjykatësve me mbështetjen e katër partive politike që të konsiderohet se ky këshill, ky trupi gjykatësve të specializuar
në këtë departament të veçantë që të presim të formoj në gjykatën aktuale, dhe i cilë do të jetë kompetent, dhe do të ketë të drelegitimitetin për të dhe kompetencen dhe profesionali dhe pa anshmërin dhe gjitha për të procesu dhe të marri vendimet meritore. Dhe këtu linë një pyetje hipotetike në rast të se, hipotetikisht po flasim themelohet një gjykatë speciale, mund të ketë fatin e njëtë si prokuroria speciale me obstruksionet të filloj e tjere tjere dhe kjo do të shkon derim pa funksi. Obstruksionet janë normal për një fillim të një proceset, për Leonid Ndërritin pak me profesorin se kushtetuta në Republikën në Maqedonisë është akoma e hapur, nuk është mbilu. Kur fillun me stemën edhe të zonat financiare, unë me formacion tim sa kam, kushtetuta nuk është mbilu akoma. Nëse nuk shkot me një trup special, logikisht dhe realisht duhet kesh, nëse ki prokurori speciali, shumë normal të kishe edhe gjykatë special. Do të nivelizohet. Prokurori special dhe të gjenë gjykatë special. Pse? Por nuk mund të jetë antikushtetuese fund-fundit se përveç aspektin formal mi shikur gjonat apo kushtetutën do të ashojmë edhe në aspekt juridiko-material, në aspektin praktik. Sistemi së drejtës në fakt, liri dhe drejtët e njërët janë shkelin në tejmonë, në kështë njësën që ka ndollë seftë. Siguria juridike, dhe më thonë, faktorin dërkomtar jep shumë në asfi sigurisë juridike. Kur cënohet siguria juridike, gjithë shka më bje poshtë. Do të rifillot, të ristrukturot dhe të reformot prej në basë e tuti. Sa është mundësia reale që përmes aktiviteteve, pra përmes punës, prokuroria speciale të kthej besimin e qytetarve të institucionet dhe cilat janë ato mekanizma që do të mundësojnë që të filloj të funksionoj sistemi juridik dhe ligjon? Ajo për të kthej besimin, vetaj optimizem që ishte qytetarët për punën e prokurore speciale. Gjitha të obstrukcione që ju bënë nuk ju bënë pashkak, nuk ju bënë e obstrukcion dikujt, prej kujt nuk keni shqetsim. Në do në ishte objektive se shqetsime, atot cilët do t'jenë pjesë e punës, prokurore specialisë, si kanë shqetsimin matë e kanat. Edhe puna saj nuk është ndërpre, shqipni. Një prej punëve me afat matë gjatë, cilët janë parashiku në marrëveshje në përgjënës, është prokuroria speciale. Spa ku di mandatë janë që ka 4 vjetë, në nësë ka lidi ato me zgjedhjet. As puna e saj nuk ka lidi me zgjedhjet, puna e saj t'i kalon zgjedhjet. Pa e atmosfera që imponohet në opinion se do të mbarojnë zgjedhjet, nëse fiton ki, ajo do të... Nuk mbanë ajo. Ajo prokurore është votu me gjithë deputetet e parlament. Nuk e di, a ka pas në Maqedoni diçka që është votu me shumicë aq absolutë, asë gjallë është votu. Edhe ajo nuk është prej dashurisë dhe vullnetit të madhë. Ne dim se edhe pjesë atyre që kanë votu kanë qenë të vedishëm se do qenë pjesë e punës prokurore speciale. Falenderu partnerëve tonë ndërkomtar, edhe ajo pjesë ka kalu. Ashtu që asë gjallë nuk është jashtë lojës, asë gjyqësia, gjykata speciale, asë ndryshimi i formatit të atyre institucioneve cilët duhet të bëjnë menagjimin e institucioneve gjysore. Mosarëm në qëfar obstruksion e kishte edhe prej prokurorisë, prej këshillit të prokurorve, a i njëti këshill i cili i bënë obstruksionet matë, mdhaja ishte a i këshill i cili e pranoj postin e Janevës. Për duhet të një sen duhet në japë optimizm. Gjitha të prokurorë që janë të Janeva, jënë prokurorë të kësaj prokurorie. Në më dhe nuk mungon kapaciteti aty. Aty ka mungu sistema izolimi prej presioneve. Edhe gjitha të prokurorë që janë të ashke Janeva, sigurisht se kam pas problem gjatë punës tynën prokurorit. E rejvulta që të bëjmë punën e vetë, si në ato të kandit të bëjmë. Edhe bilaj prezentimi i rastit par ishte i shkëllqishëm. Dhe më thonë, e këte unë një optimizm të qëtarët. E këto prokuror nuk kanë erë për jashtë, këto prokuror jenë për këtu, po u është mëndësu atmosferë punë, u është mëndësu mos jenë penk i politikanëve, mos jenë nën presionin e politikanëve, kam përvërsin financiare, autonomine e punës, edhe ato të regojnë punë në vetën vepra. Ashtu që unë nuk kam dyshim se këtu ka kualitet. Këtu ka mungu vullneti politik, bile-bile vullneti politik ka shku dherën atë që ta asgjësoj atë përvërsin e sistemi gjësore të përdore për interesin e vetë. E ky është filimi i qmontimit atit procesi. Përvërsis ta do të ketë dopsi, obstrukcione, probleme gjatë rrugës. Kjo nuk mund të ndalet. Edhe vetë prezence edhe edhe i vullneti partnerve ndërkomtarë tonë, që të nëndimojnë në atë proces, më jep mu besim se kjo proces nuk do ndalet. Mundën nuk do shkoj deri te skajet e fundit, por do tjetë një fillimi mirë i rivendosjes të asaj shtyllës të tretë shtetë gjithësorë.
Dhe përveç pak ndërlidhe me Albertin, është shumë rastin në këtë fasë të votohet dhe të miratohet ligji për bashkëpunëtorët e drejtësisë. Do të thonë për bashkëpunëtorët e drejtësisë, për dëshmitarët e fshehur. Shumë më rastin në këtë proces, cilët ai ligj dhe të miratohet. Po prokurori rastisht, rastisht ka obstruksionet e zakonshme nga partitë në këtë rast, parlamentarë apo parlamentit që ky ligj mos të kalon. Nëse kalon edhe ky ligj sa më shpejt, më thonë dhe të bëhet më mirë për punën e prokurisë speciale që të jetë më efektive. Se shumica do të paraqiten mandejt, ato që janë... Vetëm të shtoj se duke u nisë nga fakti se ligji mbi prokurorin special u votu me shumica absolute më të madhe se çdo ligj tjetër, dhe vetë ish kryeministri Gruevski, pasi u miratu ligji dhe u zgjodh Kateva, e dha fjalë falënderues, fjalë shumë të mira foli, se ka përvojë, se ka bërë për praktikë në vendet të ndryshme, do në vjen me një eksperiencë të mirë, të mjaftushme për ta ushtru këtë të tyrë të rrët. Dhe vetë ligjit tani i ngarkon të gjitha institucionet, qëpëni të gjitha institucionet, pa qëtër e kanë obligim me ligjë që të bashkëpunojnë. E kanë policia. Pra, policia, institucionet qera, prokuroria, banka, institucionet dërkomtare, çdo gjë, çdo informacion, çdo e dhënë, që i nevojitet prokuroris, pa qëtër e kanë obligim, institucionet qera të bashkëpunojnë, ti ofruen dhivë prokuroris për të shqyrtu i rastet. Pra ndaj me vetë faktin se gjitha partit politike, me i konsenzus politik, edhe me ligjin që e miratun me shumicë matë madhe, e kanë obligim. Dhe me gjitha, unë shok këtu seriozitetin e faktorin dërkomtar. Ajo më bështetjet që e gjenë në fund. Faktorin dërkomtar i ka demonstru të gjitha mundësi që nuk është në asë i kuptim nuk lejon të dështu e marveshe e përgjimës. E përcjellën me tepër kujdes implementimin e kësaj marrëveshje dhe e ka dhënë sinjalin e sigurt se ne e drejtësin do të quajmë deri në fund, pavar parasysh pengesat, obstruksionet që do të bëjmë. Çdo gjë që do të ketë nevojë, Albert, që do të ketë nevojë të ndryshohet, faktori ndërkombëtar besoj se është aty për ta ndryshuar. Sa prokuroria speciale mund të jetë një puna e prokurorisë speciale, pra mund të jetë një arsye fort për shtyrjen e datës së zgjedhjeve. Për shtyrjen e datës zgjedhjeve kanë vendosur tre parakushte, mendoj parakushte. Sot kishim reagimin e Kajeve, tre kushte janë që u diskutua edhe në parlament pra për afatin e. Po mendoj se kryeministrit aktual ju prezanton tre sfera ku duhet bën ndryshimin me qëllim që raporti i mesëm, ashtu midterm report, thonë të jap vendimin, qëndrimin e vet lidhur me kushtet për eventualisht datën e zgjedhjeve. Një është, dhe më dhëmë, pastrimi listave, funksionimi absolut i këshillit të zgjedhor, e dyta është reformat në media, dhe treta është mos përzirje e institucioneve me partijit. E ka disa argumente që flasin kundër asaj. E para është që këshillit... Da, ndarja interesave të qeverisë nga partija. Edhe mund të va të tre raste që rotullohen, të ashtë janë si argumente kundër asaj se janë plotësuar ato kushte. E para është këshilli, Komisionit Qendror Zgjedhor ka tre ekspert aty, dhe më thonë duhet me normë të jenë të paanshëm, edhe qëndrimi atyre, së përsi veçanërisht i kryetarit është se procedura për të pastru listët është procedura gjatë, edhe realisht nuk ka kohë që dhe me 20 mars duhet mbyllen ato ashtu. E dyta është lidhër me mediat, unë mendoj se dy raste, tre raste fundi që i kishim me prezencën e përfaqësuesve të opozitës në mediat private, e tregon se aty nuk ka ndonjë balancim, edhe pse ka pas tendenca bëhet një improvizim i balancit, u tregon se nuk ka balancim, edhe e treta mos harroni se para një jave ish kryeministri i mblodhi ministrat që kanë të bëjnë me ekonominë dhe zhvillimin me një seancë ku ato i referohen atij. Nuk mund t'i referohen kryetarit një partie, ato mund t'i referohen kryeministrit aktual, pa ja, ish kryeministrit si kryetar partie. Do të thonë ka argumente se këto tre parakushte nuk janë përmbyllë dhe nuk janë kriju kushtet optimale për zgjedhje me 24 prill. Po prap, unë mendoj se qëndrimi edhe verdikti i tyre, do të thonë raporti që ato do t'a japin, do të jetë optimali, sa ato nuk marrin pjesë në procesin zgjedhor. A nga ana tjetër, na sa ato sigurojnë se janë përmbush kushtet, ato në një farë mënyre edhe i garantojnë kushtet. E me këtë tempo dhe me këtë dinamik të reformave dhe ndryshimeve, unë nuk besoj sinqerisht se ato do të dalin
me 20-in, edhe do të thonë se kushtet janë përmbush për mbajtjen e zgjedhjeve me 24 prill, po mendoj se ajo datë tash edhe në opinion më është si datë më shumë licitohet sa do të jetë qershoria, shtatoria, viti i hashëm kështu rreth, se sa që dikush seriozisht beson se ka kushtet që me 24 prill të kemi zgjedhje ashtu si janë paramenduar. Jo, desha vesh pak ndërlidhje profesor me leje, jo rastisht edhe rasti i parë i prokurorit special që kemi parë mundësi zgjedhore. Do të thonë se paralajmëron shtyrën e mëshme. Do të thonë puna e prokurorit special nuk është e mbart me timingun zgjedhor, po jo rastisht. Po. Rasti i parë kishte të bënte me paregullësit zgjedhore që kanë ndodhur në 2000. Pikërisht është edhe jo paralajmëron. Sa pikërisht aty pra sa pa ditë e para nga ana e prokurorisë speciale mund të ndikojnë në imazhin e partive politike sepse afrohen. Sigurisht ndikojnë. Nëse partitë politike, tash, se në partitë politike nuk ka vetëm maqioni, ka ta botën, nëse partitë politike distancohen pre atyre personeve, cilat i kanë keqpërdorë institucionet, pozitën, janë korumbu, atër ato partitë sigurisht se mund të kemë përfitim proces zgjedhor. Për derisa partitë vëndohen në funksion disa personave, cilët ne i kemi ndigju ke bomba, se i kanë keqpërdorë postin, gjithsesi se ato dhe ta kenë efekti negativ. Sigurisht ato e kanë një bazë e cila pavarësisht prej realitetit dhe objektivitetit, nuk do ndryshon. Pa jo, baza e votuzve, cila prej zjedhje në zjedhje e merë anën ku beson se do të ketë jetën matë mirë, gjithsesi se do të ketë ndikim. Edhe është normalet të ketë ndikim. Vetëm ngritja e akuzës bëri buj kaq të madhe, po a mund pritet, dhe qëfar mund pritet në rast të shqiptimit në do një vendimi për burg? Pa, merita. Para se të përgjinimi asaj, desha të thome dhe njerë për datën e zgjedhjeve, se kjo është sfida më e madhe që e pret marrëveshjen e Prishtinës, a të shtyhen zgjedhjet më tej 24 prillit, do të bëhen në këtë datë të caktuar. Unë mendoj personalisht se edhe jo rastisht Titaniku ha pikërisht me paregullësit zgjedhore, që edhe tash shpejt po na vjen 20 shkurti, ku Bashkia Ndërkombëtare do të marrë qëndrim dhe do të bëj dhif palve, ose presion më sakt palve, të shtyhen zgjedhjet ose jo. Dhe kjo do të vi pikërisht si rezultati asaj se KSZ-ja, si organ kryesor, kompetent, i cili duhet të implementojë zgjedhjet demokratike në Maqedoni, nuk do të jetë në gjendje të pastrojë listën zgjedhore, sepse këto dy pikat ende kanë mbetë pa u implementuar në tërësi, që parashë marrësh pastrimi i listës zgjedhore dhe rregullativa për mediat lira në Maqedoni. Dhe siç po duket se problem është që Maqedonia në këtë periudhë ka të shkurt, pra KSZ-ja si organ kryesor, edhe pse me marrëveshjen e Prishtinës ai ka rrit kompetencat në kuptimin e asaj se ta pastroj listën zgjedhore, por edhe në strukturën e përbërjen, tashmë përbërës ekspert në strukturën përbërjen e saj, por edhe vetë duke u nisur nga fakti se vetë kryetari i KSZ-s pak më herët doli tha për këtë periudhë shkurt është problem të pastrohet lista. Ne mund bëjmë zgjedhje teknike, por jo me listë pastruar, domethënë që lan në pikpyetje legitimitetin dhe rregullsinë procesit të rregullt zgjedhor në Maqedoni, pa mendyshje se janë se është një faktor i rëndësishëm që Bashkia Ndërkombëtare që do të marrë qendrim tash që zgjedhjet do të shtyhen dhe ne presim, unë personalisht presim. Por jemi tek listat zgjedhore, më falni zoti. Dhe jo rastisht ky proces që u hap pikërisht me lëndët e para, se gjithmonë ka qenë opinion dilema se prokuroria do iniciojë rastet për para të zgjedhjeve ose do nisim me procedurat hetimore pas zgjedhjeve. Dhe jo rastisht ka dalë kjo dhe jo rastisht para se me 20 shkurt do të dalë Bashkia Ndërkombëtare me qendrim të bindet opinioni se ja sa paregullsi, sa shkelje, sa abuzim me votat është bërë Maqedoni dhe prandaj ja argumenti ku e kemi faktin se këto zgjedhje duhet të shtyhen. Dhe Bashkia Ndërkombëtare dhe gjithë opinioni mbi gjitha, ne jemi të interesuar mbi gjitha të ketë zgjedhje demokratike të këtë vend, të vi pushtet legjitim, se sa a do të mbahen 24 prill ose do të mbahen një muaj ose dy më vonë. Qartë. Si avokat në gjuhën e drejtësisë, pra pikërisht për pastrimin e listave zgjedhore këtu bëhet fjalë, por në konferencën e parë për media, prokuroria speciale doli me të dhëna se janë 15.000 numra amë të rinjë. Do thotë 30.000 letër njoftime që nuk janë marë fare. Dhe 60.000 shtetësi. Qëfar do thotë kjo në gjuhën e drejtësisë? Në gjuhën e drejtësisë ajo do thotë janë do thonë indicje që shpijen faktet për keq përdorimet e mundshme që kanë mundur të ndodhin, se tash jemi në procedurë hetimore. Do me thonë,
Një vepër penale merr epilog kur ka vendim plot fuqishëm nga ana e gjykatës. Pasi që jemi në procedurë hetimore, kjo nën kupton janë indicje që shpinë faktet dhe ato faktet tregojnë për keq përdorimet që pretendohet që janë vënë zgjedhjet e kaluara. Për atë janë ato letër njoftimet, dhe me thonë personat përgjegjës, ndaj cilive është ngritur akt hetuesia apo akt akuza, tutje, duke u nisur nga funksioni që kanë pasur, kanë arritur të ndikojnë, të krijojnë, kushtimisht tonë letër njoftime apo tjera, për ta diktu rezultatin final, ku kanë pasur nevojë. Duke qenë se ka pasur pra pengesa prokuroria speciale në punën e saj, do të thotë kjo se priten edhe pengesa blokime të këtilla edhe në padite të tjera. Por megjithatë procesi vazhdon. Po çdo fillim po është i vështirë, masi kushtimisht tonë procedurë rastin e parë një farë forme të i kaluam te në gjykatë, arritën te në gjykatë, kjo le të shpresojmë që në të ardhmen do ashtu do të jetë më lehtë. Mund ta plotësoj profesorin që ta. Përgjegjësia është e gjithëve tash me ligjin për prokurorin speciale. Nëse në një pikë këtyre cilët, për cilët ka kërku prokuroria para burgim, një prej argumenteve është se kanë tentu të ndikojnë të dëshmitarët e kështu mëra. Prej këti momenti e të që ato kanë përgjësi penale dhe parat, nuk mund të nuk e dishim. Kjo është pak përzurë ma e komplikë, kjo është vetëm filimin. E vetëm du të qaroj se 30.000 letra njoftimi, jënë një gjo, po 15.000 numra amës, jënë numër diçka tjetër, numra dhe amës ma që një, jepen për foshnjët. Linë, foshnjët i zaktohet numre janës. Po, u tha që nuk janë numra për foshnjët. Po, dhe me thamë, a ishte një shenjë që këto janë numra cilët janë imaginarë, se numri janës ka logik me ditën e lindjes, nuk është numër i kota të i ka logik. Edhe 60.000 shtetësi, në dhënë 60.000 njerëzve u është danë mundësia e ndërhyres në procesin zjedonë. A u është dënë shtetësia me liqë, a pa liqë, a u është dënë vetëm, se këshu rrasë kemi pas në edhe në Serbi me Miloševićin, a i binte edhe prej Kine, për këtë në uepshë shtetësi që ti siguroj si votus. Më thonë, këto janë numra cilat nuk kanë të bëjnë njënë me tjetërën, njënë numra që duhet të keni një qasi akumulativë, dhe më thonë, bëjnë 100.000 edhe sa e në gjoba unë edhe prokurorën, zëvenës prokurorën, ajo e kontestojnë një formë e legitimitetin e partisë më të madhe në pushtet, për shkak të këtyre mundësin e delegitimimit, për shkak të këtyre numrave kaq të mëdha cilat u prezentojnë për atyre si prokuror, po mos harojmë, prokurori është njëra prej palëve, do të thonë ato e prezentojnë landën. Po këto numra ishin numra alarmante, nuk janë këto numra të vogla, edhe mos harojmë, edhe nëse janë 13 vjet janë kjo akt akuz. Nuk është kjo, nuk mbaron këto 13 vjet, se aty ka pjesë që kanë bërë, njërë që kanë bërë punë teknike, po bile edhe ato që kanë marë pjesë në keqë përdorime, nëse dhe kush ka marë letër njoftimi që s'ka bazë ligjore, a i ka përgjegjësi edhe individuale për atë. Më thonë, përfshirja është shumë maj madhe se atyre 13-ve cilët e kanë menedžu, si që thotë prokuroria proces. I rastisht edhe zëvënës prokuroria gjatë presë konferences e ta që për këto 8 persona kërkojmë për mas para burgimit kurse punot edhe për persona tjerë, për momentin që janë të panjohur. Tani, cili është hapi radhës si prokurori speciale pas... Tash dështë të apresim këshillin penal, mërëna 48 orëve të vendus për ankesën daj mos qiptimit masës para burgimit, dhe vazhdan me fazën e të esis, mërëna 60 ditve, si mas ligjit, dhe më thonë do të krytë akt akusën dhe fillon të procesohet lënda, të procesohet me akt akusët, dhe më thonë tani jemi në fazën e të esis, nuk kemi akt akusë akumë. Masin në vilët e të esi janë ngritit akt akusa dhe fillon lënda të procesohet, të mere epilog final. A më gjëra stish se kur është kërku masa para burgim dhe është kërku se është tentu dhe kanë fakte që personat e lartë përmendur në këtë Titanikun kanë ndiku të dëshmitarë. Dhe gjëra stish është imediatë në këtë fast cilët ligje për mbrojtën dëshmitarëve, këtë rast dëshmitarë të fshetë, që do të bashkëpunojmë me prokurorin special. Dhe gjohen zëra se mbrojtja veç para se merët vendimi gjykatësve për lirim të tyre, veç mbrojtja ka deklaru në opinion se kështu dhe jetë vendimi i gjukazve, dhe më thonë për lirin para se ju në shqyrtim nga gjukazve. Që më thonë hapë të tregonë se ka ndikim drejt për drejt politik dhe në gjukazve. Dhe ajo është një shenjë se nuk e ka nuk janë aqë indiferent për veprimin e prokurore se avokatet e atyre që kanë qenë jashtë shtetit kanë shku të gjykatësi me biletat të vërtetojnë dhe pa mundësojnë burgosin në aeroportë. Do me thonë, pa më dyshqe, këtu nuk ka nevoj shumë ty në
çështje teknike, juridike, të mbrenshme, procedurave, të cilat, sepse problemi që tërkon problemi është pavarësia politike e gjykatës. A do të jetë lirë gjykata ta ushtrojë profesionin në bazë të të marrë vendimin bazë provave, dëshmive, fakteve, apo do ketë ndikim politik në gjykatën. Gjitha sinjalet për këtë që e tha, duket se ajo gjykatë është e politizuar, është në çizmën e politikës dhe ajo pamundësisht duhet shikuar kjo çështje të ndryshohet. Formimi i gjykatës speciale ose një departamenti të specializuar për një trup gjykatës të cilët do të merren vetëm me lëndët. Gjykatës të cilat do të kenë mbështetjen e katër partive politike. Unë shpresoj shumë realisht për arsye se duke pas parasysh edhe situatën në rajon për momentin. Gjërasi Shqipnia, dhe me thonë, ko në fund të shkallë në mënyrë imediat apo obligative të apo në reformën në sistemi drejtësis, pak më herët Serbia, Kosovë me gjykatë speciale, dhe kriminalizimi në Balkan, dhe me thonë, ka pëllu me kratësin me rasën e Sanaderit, janë shënë Sloveni, dështëm apo nuk dështëm, dhe kriminalizimi në Balkan do të ndodhë. Ta është tashma që dhe njërë ka me të fundit me prokurin speciale në mënyrë imediat të të gjykatë speciale. Kryeministër në bërë ministra. Vetëm se pa dyshime për indicje, dhe me thonë, bitë gjitha unë mendoj që i rulli prokurin speciale është sistemin apo fakt shtetin, ta këthejnë binarat i ku duhet. Jo rastisht, ajo ka autorizimet matë fuqishme për dhe pru për që farë dërastë. Do të këthejnë shtetin binarat ku duhet me konë, dhe ati ku duhet pretendojmë ti. Nuk mund të ne të aspirojmë për struktura euroatlantike, a kemi gjyqësor të politizu, gjyqësor selektiv, një anshmëri. Zoti Albert, me që jemi minutat e fundit, çfarë mendoni ju, mund të shpresojmë të gjyqësori i pavarur? Unë mendoj se ne nuk mund të shpresojmë... Sa ka ndikuar prokuroria speciale, le të themi në këtë rast që të paktën të reflektoj gjyqësia se duhet të veproj drejtë. Vetë fakti se ka paralajmërime për gjykatësve se nuk pajtohen me vendimin, a i reflektimi ka fillu edhe unë tashtë, nëse ka pas pengëmarjet institucioneve, nuk ka qënë e me fajnë gjykatësve, gjithësi se ka aty edhe individuat cilët janë përgjegjës për atë që ndodhën. Po, jo tashtë gjithë gjyqësori, pra ne edhe ndëgjoshin të bombat se ka pas tendencat instalimit personave cilët kanë gjendë përbetum edhe përgjegjësine ka pa para partisë. Unë besoj se kvalitet ka, thash vetë edhe prokuroria speciale ma jep atë optimizm se kvalitet ka aty, po duhet të instalojnë mehanizmat cilët ato të kvalitet shmit, dhe më thonë, jo gjithë, do të mundësojnë të punë në mënyrë profesionalet, pavarun edhe në mënyrë të drejtë. Ashtu, a do të ketë nevojë? Unë besoj se do të ketë nevojë. Unë du të japë shansë që edhe ato që janë mrenda të vetëdijsojnë edhe mos vinë nevoja për krijimin e gjykatës speciale edhe instrumenteve tjerë. Mendoj se kjo është rast i parë ku do të mund shifet se si do të veproj gjykate dhe a do tjetë e nevojshme gjykatë speciale. Nëse është e nevojshme, nëse gjyqi silët në mënyrë të papërgjeshme, nëse i anullojnë dëshmitë si që bënë me përgjime, që ne e kishim atë rast ku 5 minuta para formimi gjykatë speciale i anullojnë këto dëshmitë e bombave, atër nuk mund të kërkushme na që nuk mund prese këj proces do të mbaroj. Këj proces vetëm do të përmirsohet. Ku do të paraqitet pengesa, do të ketë intervenime. Prej partive politike, me konsenzus, me votat plota, po në sigurisht nën influencen dhe nën inkurajimin të partnerve të ndërkombëtare. Zgjidhje politike apo juridike? Se këto duja shkuen bashkë me vita, se kuptohet që më shpesh edhe me studentët kush prind drejtësia para politikës, ata shkuen bashkë bashkarisht, se pa je veza o popula, por bitë gjitha është politika. E edhe kjo gjithë procedurë juridike, që e instansë gjithësore, nëse nuk egziston vullneti politik i fuqishëm, nuk implementohet asgjë. Bitë gjitha politika është ajo që dikton drejtësinë. Por, dhe kjo të është formimi prokurisë speciale, dhe eventualisht formimi një gjykate, ose një departament të mbrenda gjykatës aktuale, me gjykatë speciale për të... është një shenjë se Republika e Maqedonisë duhet të bëjë reforma të thella në sistemin e drejtësisë të vendit, në organet e drejtësisë, në prokurori dhe në gjykata. Duhet kthehet kredibiliteti, besimi në të institucionet dhe pandyshme ajo që pret tash Maqedonia, që vërtet Maqedonia pas krizës politike ty në funksionimin e shtetit demokratik, kusht jetësore ka pa tjetër pandyshme të reformojnë në tërsi prokurorin dhe gjykatat, të garantuje një gjykatës, pavarësi gjykatës për tërësisht, prokurori të pavarur, se prokuroria në historikisht, për e sot e kësa dite
është shfrytzuar si institucion dualist, në njëtin kohë ka kap kryesit e veprave penale, por në njëtin kohë ka qenë institucion në duar të ekzekutivit, politikës, dhe ajo shpesher ka vepruar në mënyrë selektive. Gjë që në rastin konkret dyshimi më i madh vjen nga pikërisht në mësar sa pra edhe gjykatat, edhe prokuroria, ky është një mësim për ne si shtet, për ndërtimin e demokracisë funksionale, mirëfillt, efikase, pa tjetër duhet të bëjë reforma të thella në prokurori, në gjykata dhe në gjithë organet e drejtësisë të vendit dhe institucionet tjera, por kusht primar i funksionimit dhe vendosjes së demokracisë këtë vend është pa më dyshe reforma të thella në gjykata. Ne kemi gjykatës, jo se nuk kemi gjykatës, kemi prokurorët mirë, por duhet larë politika nga këta institucione. Kjo është pushteti i tretë, demokracia ka bërë ndarjen e pushteteve dhe ka garantu gjyqësinë e pavarur. Vetëm kështu funksionon ligji dhe drejtësia dhe demokracia. Në këtë është në dërlirë dhe në dhe pak, dhe me thonë krejtë në fund, dhe shatë thonë që gjithë mesaj dhe tipet me prokurim speciale dhe me krizën e politike e ka vetëm njëmë. Institucioni do tjetë nëbi individin, jo individin nëbi institucionin, për të forë për një shtetë demokratik. Kështë që normal që besojnë reformat thella në sistemin juridik në vend, që dhe mos në gjithësorin, tani, kushtim e shtanë pjesë a parë është krimi, prokurorin tani është imperativ, edhe ose pjesë posaqme në gjykatën themelore, ose tribunal apo gjykatë speciale në vetë, për të procesu këtë rase. Se duhet këtu edhe këtu tjetë pak shumë në mënyrë thelpsore të shikoj zhonat, mës të ndiku është politikisht, po të veprojsh drejtë si duhet. Dhe duhet kemi, përveç se duhet kemi vendimi ligjore, duhet kemi edhe vendimi të drejta. Se ndonjëherë vendimi duhet mund të duket ligjor, por duhet jetë edhe i drejtë. Do me thonë, të jetësohet në praktik, të materializohet në praktik. Vlera më e lartë në kushtetut është njeriu. Liri dhe thëmë, mës ta para kare profesorin, liri dhe drejtat e njeriu. Dhe në për librat e drejtësis, pra, porosia mund të shihet ndoshta ndërmjetërisht se për liri duhet luftuar, sepse ajo nuk mund të zbret nga qielli. Unë ju falenderoj për pranin tuaj sonte në këtë studio dhe besoj që kemi dhënë një mesazh për opinionin rreth punës dhe funksionimit të prokurorisë speciale. Këtu po e çkumtoj argumentin e sontëm, ndërkohë që juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen dhe kujdesin me të cilin në ndoqet. Shihemi sërish të martën e ardhshme në terminin e rëndomt në 20-30 minuta. Deri atëherë, shikim të këndshëm me programet tona në vazhdim. Mirëmbëjtje.